Njësia verjore në dërmarje strepqa, në shkurt nisi gërmimet për material argjilor në këtë parcel në komunën e Leposavicit. Por ato u andoli në gjysmë policia dhe inspektorati minjerave, me arsyen se nuk ishte licencë. Për lokacionin në të silin është shfrydzuar materiali argjilor, në dërmarja nuk posedon licencë shfrydzimi nga KPMM-ja. Për këtë tokë institucionet morën vendimit të ndryshme nga njëra tjetra fillëmisht me në nënshkrim të Kryeministrit Albin Kurti, parcela ju dha trepqës për nevoja të flotacionit të Leposavicit. Prona që propozojmë të japin në shrydzim trepqës, do të mundësoj në dërtimin e pendës së deponisë së sterileve. Mirë po më pas, doli se nuk ishte pronë që menagjohen nga agjensia pyjore, por tokë private e një qytetarit e etni serbe. Parcela me numër 3129, Kostim Potok, Majdej Vile Posavic, e përshkruar në vendim të qeveris, si pas të dënave nga Agencia Kadastrale e Kosovës, është parcel me pronsi private, ndërsa parcela që menagjohet nga Agencia Pjorë e Kosovës, në të cilat jë mërë verifikimet, gjendet parcel pëqinje. Edhe pse shenjat vëreje në teren, kryeshefi Trepqës, bashkim kurte, nuk e konfirmon sa të ka punuar njësia verjore ndërmarjes. Sa po kemi marë vendimin, ne nuk e kemi zbatua rende sepse në proces të zbatimit ka dal informata nga komuna se prona është private dhe normalisht se kemi stopuar procesin. Nuk e kam informatën që është punuar. Nga agjensia për thanë thansë se trepqa dhe Ministrija Ekonomisë, tashmë janë të informuara lidhur me pronsinë e parcelës dhe u kanë kërkuar që vendimit të korrigjohet. Si pas informacioneve që posedonë autoveja, me rostin është duke u marë edhe policia.